Greqia shpreson të marë zgjidhje nga tirana zyrtare për marveshen e nënshkruar dikur të detit. Gazeta Greke e Katimerini duke ju referuar pra së dieshme të kërëministrit Mitsotakis, citoj këtë të fundit si besim se Shqipëria do të bëj pjesën e saj. Si pas të njëtit burim, veprimi të anishëm mes dy vendeve për këtë qështi lidhet me vijimin e nënshkrymi të dokumentit për referimin e mos marveshjeve në lidhje me përsaktimin e zonave ekskluzive e ekonomike të të dy vendeve në gjukatën ndërkomtare të drecis në Hagë duke përshkruar mos marveshin si një debat që vazhdojnë me s'dy vendeve me shumë plek ligjore. Gazeta citon Mitsotakis për atë që a i ka qojtur për parim i rëndësishëm të bërë në muajt e fundit. Kërëministri Grek citoj të këtë thënë se ka mirë kuptim të nërsiel me homologun shqiptar. Gazeta shprehet se pavarësisht marveshjes politike për të referuar mos marveshje në hag, duket se ka ende një rrug për të bërë për para se Shqipria të miratoj procesin. E Kathimerini kujton se Athina i kishtë kërkuar Washingtonit dhe Berlinit që të ndërmjetësonin me Tiranën muajt e fundit për të quar qështin për para, por par rezultate thelpsore pasi nuk pasoj as një takim në nivel teknik. Si pasaj mbetet për të parë nëse kontaktet e fundit në Tiranë, do t'japin shtysën e nevojshme për të lëvizur qështin në muajt në vijim. Zonat e lira ekonomike dhe kufiri detarë janë ndërlikuar nga njësër faktor është historik dhe ato të interesave të mdha ekonomike, të konfirmuar asë fundmi me pranin e burimeve të mdha të naftës dhe gazit në ato zona. Në samitin e djeshën, Bashkimi Europian prezentoj platformën europiane për nga mund të përfitonte dhe Balkani për andimor, shka duket se si do të vendos arsye të mjaftueshme edhe në bi procesin Shqipëri-Greqi për lëndët e paradjekse.